Besoj që ka qenë shumë lehtë e menaxhueshme, edhe takimet tona, edhe komunikimi jon ka qenë shumë lehtë. Kur kemi qenë bashk, e kemi lënë, domethënë që të nesër më, sa atyre kanë qenë telefonat fiks, edhe nuk është që kemi qenë gjatë gjithë kohës, domethënë orari punës ka qenë, je shku në shtëpi, e ke ditë orarin kur jena në shtëpi, dhe gjatë orarit punës nuk i kena pengu asnjonit. Na ndodh që drekën, domethënë e hajmë një herë shumë bashk. Edhe sot edhe atëherë, kështu që komunikimi për neve nuk ka qenë i vështirë. Edhe pse tash është më i komplikuar. Tash më i komplikuar. Se përveç që jemi ne dy aty ka plot njerëz që domethënë ju prishin plane, po ndërhyjin në shumë sene që ti ju organizon nga një herë edhe del punë tjetër e kështu. Ju keni edhe tre fëmijë apo jo? Te komunikimi ja 2-3 fjalë. Për shkak që tash me mbytë që dhe është numri telefonit Norës, besom nuk e di, por numrin e shpis Norës e moj men, 229-416. Bravo! Apo numrin fix. No, kemi komunikun, me bo me, kur ka laj shumë, me bo me ka baba i vetë, ja nalësha, nalësha isha telefonet, me bo me ka pënona e vetë, me rrësha e deka ja që për thret dikush, nona maj një maj ke fit. Një komunikimi fështirë ka qenë gjatë luftës. Për shambull, edhe s'ke mu nalë komunikimi, unë ndërprej, unë shkuar në Maqedoni, në Vrametën, në Prishtinë, e nështë aja vlen edhe me falenderu në atë kohë se u konë shtirë, me talë shumë dikush telefonin me folë. E ka qenë profesor doktor nona zona Lucit. Doktor isha Lumëturia. Lumëturia Luci, në prej shpisaj kemë komuniku në telefon. E në ardhë një mëngjes? Nona zonës, doktor isha Lume, në mëngjes aty e lëpa të mlonë, dyherë kemë komuniku. Kjo ka qenë një farë momenti i fështirë. Pastaj kur dulen këto rritet sociale o botmerra, të që shkome komuniku, a i nora i ka 100% i ka një 4-5 grupe, kusherinat e ilakët e Gjakovës, shokët e klasës, shokët e shkollës filore, mes, familja, ne, familja, dë, rrështë dhe vetë e kena një grupë. Ratë. Po kjo është e vërteta, kjo është e vërteta, shukë në komuniku.